5 arsye përse duhet të pini lëng turshie, 3 problemet që trajton. Ndodh që të hedhësh vështrimet nëpër kopshte dhe të gjesh gjithashtu edhe kastraveca të freskët, të cilat mund t'i përgatisni në kushte shtëpie në formën e turshive. Të shijshme, të pjekura ose turshi, kastravecat ose perimet e tjera do të jenë një mburojë e çmuar për shëndetin tuaj. Sipas Healthysite, nëse shtoni kastraveca turshi ose çfarëdo lloj turshie tjetër të përgatitur vetë në kushte shtëpie për të konsumuar në mënyrë të rregullt për dietën tuaj, do të keni një sërë përfitimesh pozitive. Sipas ekspertëve, konsumi i kastravecave turshi në mënyrë të rregullt në dietën tuaj do të mund të lehtësojë dhimbjet e muskujve të cilat shkaktohen nga ngërçet e tyre, pasi ato do të mineralizojnë më mirë shëndetin e kyçeve. Ato janë të pasura edhe me elementë të cilët ndihmojnë hidratimin e trupit. Janë të pasur me vitaminën E, me vitaminën C, të cilët ndihmojnë edhe në rigjenerimin e organizmit.